Afa. Përshëndetje, Arta, ka përfunduar seanca, çfarë janë duke diskutuar aktualisht? Ka shumë që tashmë seanca po vazhdojnë ende, deputetët pra janë mbledhur për të dëgjuar raportimin e kryeministrit Kurti. Gjatë asaj se çfarë ka biseduar dhe çfarë kanë konkluduar, çfarë janë dakorduar me emisarët që ka qenë gjatë javës së kaluar në takimin në Bruxelles, pra ku Kurti dhe Vučić, kanë qenë në takime të ndara, janë takuar me emisarët të Ballkanit Perëndimor, sigurisht dhe të Bashkimit Evropian. Pra në takimet që ka pasur të ndara, pra kanë qenë ka pasur kryeministri Kurti fillimisht dhe pastaj ka pasuar edhe takimet e Vučićit me liderët evropian. Krahas kësaj kryeministri Kurti ditën sot më pra e përmendë edhe ti paraprakisht po vazhdon të mbahet seanca ku po raporton Kurti dhe i cili ka thënë se draft statuti i BE-s nuk parashë pra zajednicën që është parashit në marrëveshjet e vitit 2013 dhe 2015. Krahas kësaj madje ai ka kritikuar apo mund të them i ka quajtur sërish në hall me opozitën lidhur me atë se çfarë duhet të tregoj apo çfarë jo, ndonse ai ka thënë se nuk do ta pranoj asnjëherë zajednicën dhe një gjë e tillë nuk parashihet në draft statutin e BE-s për asociacionin. Sigurisht ai ka përfshirë dhe ka thënë që një draft statut i tillë nuk do të miratohet nga ana Kurti, ai nuk do të nënshkruaj një të tillë për asociacionin, po e risekson, por që ka pasur kritika nga opozita posaçërisht nga kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës Memli Krasniqi, i cili ka thënë se një gjë e tillë tashmë është miratuar dhe Kurti tashmë e ka nënshkruar zajednicën. Madje kritika të ashpra mund të themi edhe madje kanë qenë pak më të rënda edhe nga Lidhja Demokratike e Kosovës, ku kryetari kësaj partie Lumir Abdigjiku ka thënë se Kurti tashmë e ka pranuar zajednicën, pra dhe ka tradhtuar edhe shokët e tij. Madje ai ka përmendur edhe protestat që janë zhvilluar nga posaçërisht televizia vetëvendose ndër vite, pra kur kanë qenë në pushtet partitë tjera lidhur me këtë kauz. Madje shefi i grupit parlamentar të LDK-s Arben Gashi ka thënë se ka pasur edhe jetë të humbura. Pra, sipas Arben Gashit, Kurti ka tradhtuar aktivistët e tij dhe ata të cilët kanë protestuar fuqishëm lidhur me mospranimin e zajednicës. Por që Kurti ka qenë mund të themi këmbgulës në faktin se ai nuk e ka pranuar zajednicën dhe ka deklaruar se për këtë gjë madje ai ka diskutuar edhe me po mendoj emisarët të cilët kanë qenë të praneshëm në takime. Ai ka thënë se vetëm një gjë ka pra i ka vënë seks një ndodhje që sipas i ka qenë e çuditshme për të po e riceksoj sipas kryeministrit Kurti që ndonse ka pasur takime të ndara Vučiće dhe kryeministri Kurti me liderët evropian, pra Kurti nuk ka pasur mund të themi ka qenë i gatshëm të nënshkruaj marrëveshjen dhe mund të themi draftin që draft statutin e Bashkimit Evropian, por që ai që ka refuzuar të nënshkruaj këtë draft statut ka qenë vetë presidenti serb Aleksandar Vučić. Ai ka parashtruar madje një pyetje për liderët opozitar duke thënë se pse një gjë e tillë, pra pse Vučići ka qenë i gatshëm të nënshkruaj me dy kryeministrat e tjerë, por që nuk ka qenë i gatshëm të nënshkruaj me Kurtin. E për këtë madje ka pasur edhe debate dhe më të nxehta nga dhe reagime nga partitë opozitare, pra Sova edhe paraprakisht që kanë qenë më të ashpër në deklarimet e tyre, sigurisht PDK-ja dhe LDK-ja, por që ASAK-ja nuk ka lënë anash, pra shefi i grupit parlamentar të AK-s Besnik Tahiri ka thënë se Kurti ka shkelur parimet e tij, pra ka shkelur edhe besimin e qytetarëve, të cilët i kanë dhënë atë që të mos votoj zajednicën. Por që një gjë e tillë ka mbetur pra ende për të diskutuar dhe është duke u diskutuar në seancën që po zhvillohet tashmë brenda kuvendit të Kosovës, ndërkaq po ashtu ka pasur edhe një aksion nga ish deputeti i lëvizjes vetëvendosje Hakia Abazi, i cili ka ilustruar Kurtin si njërin nga personazhet e filmit Joker, duke mund të themi e lidhur Kurtin me atë se po i gënjen qytetarët dhe po i mashtrojnë lidhur me pranimin për asociacionin. Pra, sipas mund të themi të gjithë opozitës që aktualisht janë duke në duke e mbajtur seancën në kuvend, Kurti po gënjen qytetarët, ndërkaq Kurti ka vazhduar të riseksoj dhe vazhdon të thotë që ai nuk ka pranuar atë dhe sipas tij nuk do të ishte nevojshme ky draft për asociacionin apo ky draft i BE-s, nëse opozita pra nuk do të nënshkruante këto marrëveshje në fillim. Por këtu kanë vazhduar sigurisht
ndër vite to mos po mendoj kurti të akuzoj opozitën, ndërkaq zotri Çolaj, a mundem një intervistë shkurtër? A prish punë jemi live. Me shkurtimisht, isha ju pyet pra për këto deklarimet e kurtit sot, si keni po ju shkurtimisht, mund të themi kurti po thotë që nuk e ka pranuar Zed Nicën, ndërkaq kemi pasur reagime edhe nga opozita që po thotë që një gjë e tillë ka ndodhur, si keni po ju? O shumë fështirë me kuptu kryeministrin e Kosovës, zotin Albin Kurti, me qenë se ai kur 2 minuta nuk e fol një të gjë. Ju e pas sot gjatë seancës, herë thëj kjo unë e kam qenë, e kam pranu, mirë pa përshkak se kësë është bërë në shkrimi, atër nuk e koncentrej të pranuar, për mu kjo është një hajgare, një njëri jo serias, me qenë se të deklarash në për mediumet të ndryshme, se marveshja është i mirë, po mendoj, drastatuti është i mirë, ndërsa në nëvitit në nëshkrimi, kjo është qesharake, e mësu të e po Albin Kurti duke ndru qëndrimet gjithë 5 minuta, po mjën kecë me thonë po është gjuna që është duke lëheqë këtë bëndë. Albin, nuk duke atëherë, na jem pra, prandaj para prakisht, nuk është vetëm zotri Çolaj që po i thotë këto gjëra, ka qenë edhe vetë kryetari i kësaj partie, Mimri Krasniqi, që vazhdimisht gjatë kësaj seance ka rithekësuar ndaj Kurtit të njëjtat fjali, pra se ai ka trajtuar besimin e qytetarëve lidhur me këtë, por që sigurisht ka vazhduar pastaj edhe një debat më i nxehtë lidhur me këtë çështje. Na jem, ne kaq kishim nga kjo lidhje direkte, nëse ju nuk keni diçka për të shtuar nga studio, po e kalë linjën të kjo. Falënderit shumë Arta për këtë lidhje të drejtë për drejtë nga kuvendi dhe këto detaje nga seansa sotme.